Mira, ku jemi tani, siç edhe anoncuam pak më parë, do të ishim dhe jemi me zotin Ervin Saljani, ish deputetin e Partisë Demokratike, për të kuptuar më shumë diçka edhe për aksionin opozitar, i cili me tërë këto zhvillime që kanë ndodhur, qoftë edhe me rastin Kajmaku dhe jo vetëm, por edhe me listat e hapura, të cilat është bërë një tjetër debat që duket që po gëlon në Partinë Demokratike, dhe të shikojmë nëse do të merret seriozisht dhe cilat do të jenë pasojat e kësaj. Por këtë kemi zotin Saljani në studio, themi mirëmëngjes, faleminderit që në këtë ditë shiu nuk e refuzua gjithsesi ftesën dhe jeni këtu me ne. Djeli do ishte shiva, si do të ishte këtu do isha. Ja, është kërcyeshëm edhe me furtunë. Kënaqësi që të kemi. Po le të flasim pak për debatin mbi listat e hapura. Është diçka që po ndodh prej disa individëve në Partinë Demokratike, duhet të thënë jo të gjithëve. Ka një mirë kuptim për rëndësinë e listave të hapura si është situata? Shkos, fare njërë ne jemi fokusuar, themi me grupet e punës edhe me gjithë vëmëndjen tonë të plotë si opozit dhe si Partinë Demokratike në garantimin e votës lirë, pra në ndryrjen, apo në mundësimin e, apo në pamundësimin e shitbires votës së pari, që i kemi thëmë prej kohësh dhe i kemi diskutuar dhe po propozojmë të themi gjithë variantin tonë se si mundet që të minimizohet gjithë të themi roli i shtetit apo i qeverisë në rastin konkret për të përdorur për të kthyer në vota apo për të përkthyer në vota apo për të përdorur burimet asetet shtetërore, financimin e partive politike, ndëshkimin e personave që të themi intimidojnë votuesit dhe tjerë e tjerë, por po diskutim që jemi marrë edhe me një për rast tjetër, këto kemi propozuar votimin, numërimin elektronik etj. Se kjo është një diskutim shumë i gjatë, paket, dhe po i prek shkurt që dal direkt tek pyetja juaj. Dhe pastaj jemi edhe tek diskutimi tjetër që për shkak të këtyre elementëve nuk është se ka një debat të madh të themi zyrtar nga Partia Demokratike, por jemi në diskutim, pra nuk ka një qëndrim të qartë. Mm-hmm. Vetë Basha ka thënë që nëse do të ishte për mua personalisht, jam edhe për majoritar, drejt, por edhe për listat e hapura. E ka thënë këtë, sepse kemi dëgjuar, po. Pa diskutim. Po sot nuk është se ka një vendimarrje të Partisë Demokratike për listat e hapura, apo për majoritar, apo për një propozim tjetër. Sot jemi në propozimet, të themi, të gjithë pjesëve tjera që ne mendojmë që minimizojnë, apo pa mundësojnë shitblerjen e votës. Pa diskutim që çdo sistem, për të thënë edhe për njerëz që nuk janë të përfshirë shumë edhe nuk duan t'ja dinë për sistemet politike, po duan të zgjedhin në mënyrë drejt për drejt, çdo sistem është demokratik, apo jo? Ja, çdo sistem votimi. Çështja është që si përshtatet me kushtet që ka një vend dhe një territori i caktuar. Fakti është që sistemi sot në zgjedhor në Shqipëri, pa diskutim që në letër, në teori edhe ky demokratik, ka prodhuar një parlament me lumnaj, me idiot, me budalej. Shikoni parlamentin e sotëm edhe vendosini notën. Cili dobre qytetarve shikon që ky sistem që në nisjet vet donde që të largonde pjesën e krimit apo të largonde pjesën e njerëzve të pashkolluar dhe të ngjiste elitën, ka prodhuar këtë lloj për shkak të këtë lista e ka bërë demokratizimit të partive. Këtë lista e ka bërë zoti Basha dhe zoti Rama kryesisht edhe pasaj kryetarët e partive të tjera, po edhe deputetët me cilët ne i kemi qeshur, e lëmë kaq, kanë qenë produkt i këtyre listave. Dikush nga kryetarët e partive tha, po ky ja vlen ta bëjmë deputetin e Shqipërisë. Edhe ja produkti, kur nuk din të lexojnë fjalimet që kanë përpara. Ervin, dua të them që ky sistemi i listave të kryetarëve, për mendimin tim, ka dështuar, pasi ti duhet të jesh një njerëz servil, ti duhet të jesh një njerëz i bindur, ti duhet të jesh një njerëz që nuk del nga rradha, në mënyrë që të meritosh, në thonjza, të jesh jo domosdoshmërisht, por në përgjithësi ka rezultuar kështu. Jo domosdoshmërisht, prandaj duhet një sistem që në mendimin tim e kam thënë shumë kohë më përpara, duhet të jetë një proporcional kombëtar me listat hapura, që garanton votën e njëjtë në gjithë territorin, që nuk ka mundësi sepse majoritari për shembull është problem në Shqipëri, pavarësisht se është demokracia drejt për drejt, sepse ndarja e zonave do të jetë një problem tjetër mes partive politike. Në një vend ku bëhet ile në gjithçka dhe ku ndarja administrative bëhet për arsye elektorale për të marrë vota, imagjino kur të bëhet ndarja e zonave zgjedhore në 100 zona, po themi ne, se si do jetë, se çat merret bastione për të ndarëcuar. Pra do jetë bastione, jo bastione ti marr një pjesë këtu, të ndaj një pjesë aty. Ndërkohë që proporcionali kombëtar me lista të hapura e kthen në garën mes, po them, 100, nëse do të ketë 140 deputet parlamenti sa çka sot, 140 njerëz nga çdo parti politike shkojnë edhe bëjnë fushat. Dhe qytetarët zgjedhin, po themun Kosova ka 5 emra. Në 140 ti zgjedh 5 emra të partisë që të përfaqësojnë
dhe zgjedhin në drejt për drejt. Kjo e bën politikanin të jetë më i përgjegjshëm, jo të jetë i përgjegjshëm vetëm ndaj kryetarit të partisë, po them apo ndaj partisë, po ndaj gjithë qytetarëve, të jetë gjatë gjithë kohës në aktivitet. I kthen njerëzit që janë, të themi, problematik sot për shkak të zonave apo për shkak të zonave të influencës rajonale, po them unë, që mos them edhe më pak krajinore, që janë kryesisht ata që vijnë nga Krimi, nuk e kanë më atë pushtet, e minimizon rolin e blerjes së votës, sepse dikush që do blej në një zonë të caktuar nuk mund të shpërhapet gjithë Shqipërinë, nuk e ka atë strukturë. Pra e demotivon atë që do që të blej vota, dhe pa diskutim që nxjerr në pa personalitetet që kanë më shumë mbështetje politike. Pra sot nuk i diet pa diskutim që se është ky diskutimi që po janë edhe ju keni çembre listave. Po, për një aktivitet 4 vjeçar në opozitë. Pra un personalisht kam pas një aktivitet, jam bashkëngjitur Partisë Demokratike në opozitë dhe ka një performancë, ka një madje performancë, ka performancë publike, ka lidhje me strukturët, ka lidhje me shoqërinë apo me grupet e interesit, me mediat etj. Pra, po kjo nuk mund matet kudo. Prandaj ka një diferencë të madhe. Ti vet ke qenë pjesë e listës së kryetarit dhe u zgjodhe deputet edhe pse tani e keni lëshuar atë mandat. Megjithatë ti po thua që ti do të ishe i gatshëm për këtë mënyrë tjetër, pra. Ti do ishe për listë të hapur. Unë e kam thënë qartë azi që personalisht, derisa nuk ka një vendim nga Partia Demokratike, unë do të bëj gjithçka që është e mundur brenda partisë apo jashtë për ta kthyer vëmendjen te ky sistem për të gjithë avantazhet që ka në raport me Shqipërinë ky lloj sistemi. E kam thënë në publik, do ta them dhe vazhdoj të jemi bindur që vetëm një sistem përfaqësues që e kthen për partitë politike që ju mbase nuk ju thotë gjë, por militantët e kanë shumë të rëndësishme që ta zgjedhin vetë deputetët. Pra, ta zgjedhin vetë atë që ata duan ti përfaqësojë, që t'ju hap telefonin, që të shkojnë në mënyrë të vërehshme në zonë, që mos thotë sot duket sikur qytetarët kanë nevojë për deputetin, ndërkohë që duhet të jetë kundërta. Deputetët kanë nevojë për votën. Do dopsonte kryetarin. Po çfarë do thotë kjo, çfarë halli është kjo? Domethënë cili është interesi publik se dopsohet roli kryetarëve? Shqyr që dopsohet. Nëse është kjo është një po për të ngelur te zoti Bashë, me që hapëm këtë pikë pikërisht. Si do të ndryshonte pozita e tij brenda Partisë Demokratike nëse do të hynin këto lista? Jo, nuk besoj, e ka thënë edhe vetë, ritheksoj që ka thënë zoti Basha që është për majoritar të pastër ose për listat e hapura, nëse do të ishte, por fokusin e kemi sot tek pamundësimi i deformimit të votës dhe i vjedhjes së zgjedhjeve, tek garantimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Por nëse flasim të themi për një sistem që mund të aplikohet në Shqipëri, pa diskutim që listat e hapura japin zgjedhje. Nuk ka një sistem tjetër si joni. Greqia e ka proporcional me dy rajone me listat të hapura. Kosova e ka shumë të mirë dhe e pam që nuk pati probleme, apo jo. Brenda një dite u mor vesh se kush ishte partia fituese dhe po njësoj partia humbëse, pra qeveria organizoi zgjedhje aty të ndershme. Pra njerëzit gjithë secili prej deputetëve pastaj ruan edhe votën e vet, sepse është në mënyrë të drejtpërdrejtë. Kështu që ka dhe një shqetësim tjetër se mund të thonë apo mund të hedhin nga këto broçkulla të tipit që po mund të hapet korrupsioni, po korrupsion ka sot, ky sistem e ka imagjinoni ju për shembull që ti jesh të të bjerë bingo pa prerë bilet, siç ka ndodhur me Gent Cakajn apo ku diun me disa ministra të Ramës, që nuk i njihte askush. Po fare i merr bën ministra, pra nuk ka as personalitet politik, as kontribut politik, as performancë publike, po një bingo që nuk e di se në çfarë vendi tjetër mund të bëjë. Mënyra se si ka zgjedhur Rama ta bëjë atë që paqen deputet fare në fakt. E di pse? Jo vetëm mënyra se si ka zgjedhur Rama, është mënyra që ky sistem të lejon, sepse gjithë thjesht nuk flasin dot, sepse i ka në dorë kryetari me listat. Pra është dobësuar roli i deputetëve, po thonë ju, ka përfaqësim. Nuk ka parlament, pra duke rënë parlamenti, cili është sistemi, pse është përfaqësues sistemi në demokraci? Sepse zgjidhen deputetët apo jo? Ku deputetët i zgjedh një njerëz dhe në fund votohet dhe me të drejtë. Në fund votohet Edi Rama, Lulzim Basha, Monika Kryemadhe, po them unë, në listën e votimit. Gjithë emrat e tjerë janë emra që janë fshehur, janë depozituar në KQZ. Ne bëjmë fushat se dihet edhe kemi zona, pa diskutim që ka një lloj përfaqësimi, pa shumë dobësuar në raport me atë që duhet të kishte deputeti realisht edhe që duhet të jetë e plot.
përfaqësim dhe zgjedhje drejt për drejt nga qytetari. Aty do kuptohet kush ka mbështetje, aty do kuptohet pastaj edhe se cilat ide kanë mbështetje, se për çfarë desh do diskutojmë. Mishat Saljani, ju tingëlloni pak si zëra jashtë korrit për momentin, sepse në Partinë Demokratike nuk po flitet për çështjen e listave të hapura, zoti Basha nuk po e përmend, paktën tani mendon se e ritheksoj sepse nëse do të kishte një këto janë qendrime pa diskutim që partitë politike prandaj funksionojnë në korp, po themi. Jo, edhe s'ka si gjithë keq që ketë dhe mos i ngjit në një unison. Sepse një qendrim, po nuk ka një qendrim kundër, apo jo. Pra edhe vetë kryetari i partisë ka qenë për këtë, por ne mbajmë vëmendjen dhe unë ritheksoj që vëmendja jonë është që se si të mundsojmë që Shqipëria të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme, që mos e marrë gjithë vëmendjen sistemi, sepse nuk është vetëm sistemi që e ka deformuar, por pa diskutim që sistemi është pjesë shumë e rëndësishme. Fakti që ka ndodhur që mbas këtij sistemi, mbas zgjedhjeve të 2009-s, parlamenti u mbush me më shumë kriminal, ndryshe nga sa kishte qëllimin për t'i nxjerrë jashtë personat problematik dhe për të ruajtur atë që quhet elita, po në fakt unë nuk e di se si mund të jesh elitë pa marr votën politik, se ndryshe nëse do të ishte elita, ku diun, nëse do të ishte ekonomike, do zgjidhnim, nuk kishim nevojë të bënim zgjedhje, merrnim atë që është më pasur. Nëse do ishte akademike, prap nuk kemi nevojë që të bëjmë zgjedhje, vendosim një sistem ku zgjidhet kryetari i Akademisë Shkencave, që mund të jetë më i mençur. Pra, ky sistem votën kanë në themel bashkimin e interesave të qytetarëve dhe ruajtjen e interesave të tyre. Si do ta komentoni të deklaratat e Palmer në lidhje me bojkotin? Duke thënë që ai ka thënë që bojkoti nuk sjell zgjedhje, duhet bashkëpunoni për krizën, jeni penduar ndonjëherë që keni bojkotuar dhe që jeni larguar nga parlamenti? Faktësi ka shkuar gjëra deri tani. Zgjedhjet e 3 qershorit. Ka qenë një moment shoku për t'i thënë gjithë shoqërisë shqiptare që gjërat nuk funksionojnë, por pa diskutim edhe ndërkombëtarëve, mbas djegjes së mandateve unë shoh që ka më shumë besueshmëri tek opozita dhe tek Partia Demokratike, edhe për shkak të propagandës apo të gjithë hymnajës nuk ishte e njëjta. Njerëzit thoshin po të gjithë njësoj, çështja është se sot ne jemi në një moment ku nuk mund të rrihet kur dalin që zgjedhjet janë blerë, që parlamenti është i delegjitimuar për shkak të përgjimeve, ne nuk mund të rrinim aty sepse ai nuk ka legjitimitetin për të qëndruar. Pastaj gjithë pjesa tjetër e taktikës, strategjisë se kur do të vinë zgjedhjet, pa diskutim që do të jenë të afërta dhe do të ketë një zgjidhje e cila të shkojë në favor qytetarëve shqiptarë. Kto në të afërta sa të afërta. Unë asnjëherë. Jo, sa mendonin, natyrisht. Asnjëherë nuk kam vendosur bazë dhe nuk mund të them, por unë them që gjithë aksioni politik të çon në situatën që do të ketë zgjedhje të afërta. Si do të tashë aksioni opozitar? Tani më kemi mosçelin e hapjeve të negociatave, kemi çështjen Kajmaku, në duart të opozitës tani më ka shumë arsye dhe pse për të vazhduar më tej aksionin opozitar, por dukeni sikur jeni futur në atë llogorin tuaj dhe sikur po prisni të ndodhë diçka. Në fakt si do të vazhdojë? Do t'jeni më me atë Rama ik apo jeni të rrequr tani? Pa diskutim, është vendimarrja e fundit e Partisë Demokratike dhe që është në fuqi të themi, është vendimarrja e Këshillit Kombëtar dhe gjithë opozitës së bashkuar për qeveri tranzitore dhe largimin e Ramës. Kështu që nuk ka asnjë ndryshim në qendrimin e partisë, ka një taktik tjetër, e cila nuk bëhet publike edhe nuk është në vëmendjen e publikut, që është organizimi i brendshëm dhe përgatitja për zgjedhje, e cila shoqërohet këtë javë edhe në vazhdim edhe me takimet e ka një tur pra zoti Basha në institut në Borzona, po pa diskutim që nuk do të ndërpritet dhe nuk mund të ndërpritet, sidomos kur nuk është një gjendje e zakonshme kur të thuhet për erë të katërt apo të pestë jo për negociatat. Kështu që në një gjendje të jashtëzakonshme pa diskutim që do të ketë një reagim të jashtëzakonshëm. Po nëse koha pasaj mbetet për tu. Kjo është hipotetike natyrisht, por nëse zoti Basha thotë në kushtet që jemi tani me gjysmën e opozitës brenda në parlament, gjysmën jashtë, më mirë ti caktoj un kandidatët e arshëm. Ta bëjm prapë në listë ataj. Por po themi ku vendin e arshëm Shqipërisë. Dhe kjo dëshirë që ju shprehni sot këtu nuk realizohet. Si do të veproni atë? Shikoj, nuk ka asnjë diskutim që vendimarrjet në parti politike ashtu si dhe në shoqëri vendos shumica. Por ka një çësje në raport me publikun, nuk kam detyrim për përfaqësimin edhe për aq sa ndihem përfaqësuesi i qytetarëve që të shpreh kudo në strukturat partisë edhe në media atë që mendojnë dhe duan qytetarët apo në këtë rast. Pra ju ndjeni që përfaqësoni pra një dëshirë të qytetarëve. Po përveç kaq që unë nuk mund të jem i pandershëm dhe t'i them qytetarëve një gjë që unë e di që nuk është ashtu. Unë e di që sistemi më i mirë dhe që e çon vëmendjen tek qytetari është një sistem ku deputetin e zgjedh drejt për drejt qytetarit. Ka disa shkrime në faqe e portalit të djathta kohët e fundit nga njerëz që njihen se janë të mendimit të djathtë, cilët thonë se ndihen të shkurajuar që kur kritikojmë PD-n për diçka,
me njëherë etiketohen si opozita opozitës dhe u refuzohet kjo. Do më dhënë ka një loj, po themi, shtrëngim radhësh edhe mos lejimi një, po themi, debatit demokratik. Që, si përgjigjeni? Shiko, askush nuk duhet për gdhelet, pa diskutim që dhe mendimi im nuk është mendim që vjen nga hyj, nga perëndia. Është një mendim që duhet diskutohet, do ketë kundështime, do ketë njerëz tjerë që disa mund thonë nuk është ky sistemi më i mirë, është një sistem tjetër, disa tjerë mund thonë edhe broçkull apo budalliqe, kështu që edhe në rastin atyre që çajnë, është thjesht një përgdhelje, nëse jeni politik, pa diskutim që do kundështohesh, do përplasesh disa me ide, disa do të dëgjojnë poshtë brezit. Por nuk duhet çajsh, duhet të përballesh dhe të dalësh që të fitoj ideja jote. Mm-hmm. Në fund është kush bën shumicën. Për një ide njerëzit kanë luftuar me sheku, jo më për një periudhë shumë të shkurtër kohore. Unë besoj që në Shqipëri janë pjekur kushtet dhe ka një presion të madh për të shkuar drejt vendimarrjes drejt për drejt tek qytetarët. Nëse nuk do të arrihet, pa diskutim që do të jetë keq për Shqipërinë në mendimin tim dhe keq për qytetarët shqiptar, të cilët do të detyrohen edhe një herë tjetër, mm-hmm. pa diskutim, pasaj që duhet të shohin me lupë partitë politike për programin, për ekipin e tjerë e tjerë, por nuk do të kenë një vendimarrje 100%. Do të jetë nivelin, u dhe unë do them, 1% të caktuar. Çështja është sa absurd do të gjetë mendimin ndryshe brenda partisë demokratike dhe që ndoshta do të bjedhë kundërshtim me atë çka mendon vetë zoti Basha. Po nuk më këngon njëri për shembull që të dal kudo dhe ta them, apo ta them edhe në strukturat e partisë, apo ta them edhe kudo, por në momentin këtij qendrimi tuaj për listat e hapura do të luftoni për këtë, edhe pse do të jetë kundra zotit Basha. Nuk besoj se është kundra, por nëse do të jetë, pa diskutim që ky është ndrimi që kam unë. Vendimarrja që do të marr partia do të jetë e zbatueshme edhe për mua. Ne ti nuk do të qash si thë që nuk duhet të bëjmë Qaramanin, duhet të luftojmë për mas, nuk do të përgdhelem, as nuk do të çajem. Unë them që kjo do të ishte rruga më mirë, por pa diskutim nëse ka, po besoj po, përderisa edhe kryetari i partisë është në këtë qendrim, besoj që janë shumë. Pastaj strategjia, momenti kur duhet thuhet, momenti kur do potencohet edhe mbetet si qendrim zyrtare është për tu parë edhe për tu shikuar në ditët në vim. Besoj që sot në publik të paktën me sa shohun, edhe besoj që këtu edhe mund të më konfirmoni, edhe në mjediset akademike, edhe në mjediset e medias, por edhe në masë është një zonë që është një zonë e cila e ka pëlqyer dhe e pëlqen në masë një ndryshim dhe një hapje të listave. Pra, ju mund të thisni edhe për publikun e gjithë, po politika bëhet për qytetarët. Po, edhe militantët, po them, të Partisë Demokratike e kërkojnë një hapje dhe pa diskutim. Okay. Ne kemi bërë një lloj zgjidhje për të thënë për të paraprirë sistemin, kështu që nuk mund të themi që nuk ka lista të hapura, kur ne vetë brenda partisë kemi thënë, duke parë që është ky sistem kushtetues këtu edhe zgjedhor, ne kemi thënë që ne do ta çojmë vendimarrjen me një anëtar një vot. Pra jo është një hapje liste, po nga brenda anëtarëve. Po nëse listën dhe PS-ja jo nga ana e saj, për shkak se secila është në pra ne duhet bërë detyrueshme, pra do të futet ndihmonte kjo PD-n në zgjedhje, se imagjinojnë që PD-ja do të fitonte pikë duke qenë më e hapur se sa kundërshtari. Po pa diskutim. Ky diskutim që ne bëjmë sot tregon që ne nuk kemi frikë për një lloj përballje me qytetarët, që ne mendojmë që kemi përfaqësues më të mirë për të grumbulluar dhe për të marrë vota dhe pa diskutim që mbështetemi nga pjesa dërmuese e qytetarëve. Pastaj pjesa tjetër, nëse do favorizohemi në zgjedhjen me këtë, pa diskutim që po, sepse ne kemi kërkuar atë ajo. Qartë. Ata i fshehen votës. Është Ervin Saljani, ish deputet i Partisë Demokratike për lista të hapura ku njerëzit mund të marrin pjesë në demokraci edhe më lirshëm se deri tani. Kaq nga koha që kishim për sot. Kaq po.